Imazhi I burrit dhe gruas perfekte, ja si duken sipas inteligjencës artificiale. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Imazhet e burrit dhe gruas ideale janë prodhuar nga inteligjenca artificiale dhe rezultatet janë pak shqetësuese. Imazhet u krijuan përmes analitikës së angazhimit në mediat sociale, duke përdorur mjetet të inteligjencës artificiale për të deshifruar miliarda foto ku njerëzit përshkruhen si të bukur. Gjetjet u monitoruan nga projekti Bulimia, një grup ndërgjegjësimi për çrregullimet e të ngrënit. Ata thonë se këto pamje mund të jenë shqetësuese për personat që nuk kanë tipare dhe trup të tillë. Gati 40% e imazheve që tregonin femrat perfekte ishin bionde, 30% kishin sy kafe dhe mbi gjysma kishin lëkur në ngjyrë ulliri. Ndërkohë, imazhi I trupit ideal mashkullor shfaqte meshkujt të mëdhenj bodybuilder, me muskuj që duken në gjithë trupin.